Në mbledhjen e një dite më parë të Këshillit Bashkiak Durrës, e vetmja pikë e rendit të ditës që ngjalli interes për anëtarët e pranishëm që kanë kërkuar më shumë informacion për të, ishte 18-a. Konkretisht, për miratimin për dhënien me qira shoqërisë Mediterran Investment Group (SHPK) të pasurisë numër 24, fraksion 298, e lloj trua lilir me sipërfaqe 346.6 metër katror me vendodhje në vendin e quajtur rruga Egnatia, transferuar bashkisë në përdorim për një afat kohor një vit nga fillimi i kryerjes së punimeve. Ky projekt vendimi ishte përfshirë në shtesën që u bë rendi të ditës dhe ka të bëjë me dhënien me qira nga ana e bashkisë së Durrësit të një sipërfaqe mbi 340 metra katror, kompanisë që do të ndërtojë një hotel shumë katësh në shëtitorën Taulantia. Drejtori i drejtorisë juridike pranë bashkisë Durrës, Arben Isaku, ka sqaruar se kjo sipërfaqe do të jepet kundrejt një qiraje një vjeçare për kompaninë për ta përdorur si shesh për të lënë materialet e ndërtimit dhe në përfundim të kontratës do t'i rikthehet bashkisë. Dhe kam marrë në të të përmbetuar në hotelit me 5 hyje në zonën ku do jepet dhe pjesa e fondit, pra pjesa e trollit që institucionet bashkisë kanë përdorur. Ne kemi dhënë me periudhë një vjeçare me qira. Po jepet në me qira në mënyrë që ai të ketë hapësirë në momentin që do të zbatojë lejen e ndërtimit. Po do të kthehet lirë. Po do të kthehet lirë. Hoteli me 5 yje parashikohet të kapi një vlerë mbi 15 milionë euro.